Jam një motër muslimane dhe falë namaz, dhe mundom të jem e sjellshme ndaj tjerëve, jam e martuar dhe kam 2 fëmijë. Pyetja ime është se një daimi më fajson se unë ju kam bërë familjes së tij se hira për magji. Dhe ka në shtëpinë time me gruan dhe vajzën e tij, më kanë rreh dhe më kanë shoh. Kanë thonë fjalë të dyta para burrë dhe fëmijëve të mi. Edhe pse unë ju kam betuar në Allah se nuk kam bërë se hire, por ata thonë, pse ti ke thonë gjithë nuk bën me bajt hajmalia dhe nuk bën me ju besu atyne që shkruan fal në për letra çka ju nuk kuptoni, për atë arsye më thojnë se unë kam drejtësin në trup. Për çata unë nuk besoj se ata njerëz që shkruajnë hoxhë nderuar të lutem. Ma jap një përgjigje se nuk e di se çka të bëj me qenë se edhe burra shumë hidhruar në dajen tim. Të lutem ma ktheni përgjigjen se nuk kam tjetër kënd ta pyeti, jam jetime, pa nanë dhe pa bab, Allah të shpërbleft për këshillat të mira që po jepni. Ti mua tërkohë ke sprovuar. Allahu te bareke ve taala kanë dënë sprovon. Pas ka të sprovu Zoti shumë. Ti je sprovuar me imanin tënë, imani yt, bindja jote në Allahun dhe kuptimi yt i mirë i fesë. Të shumë mirë ke këshilluar njerëzit, sa s'bën më marr me këto falltore me ato janë argat të dreqit dhe punojnë me dreq. Dhe s'ka nevojë me bajt hajmalia, sepse njerëzit mas para ato hajmalia mujnë me qenë fallt pej fallit. Dhe është haram o kufër, po dhe nëse janë me ajete koranore, njeriu nuk do të më mbështet hajmalis, por i mbështetet Allahut azza wa jall. Për atë arsye shumica e dërmuese ulemave kanë thonë edhe nëse hajmalia është me ajete koranore, prapse është më mirë mos me bajt, nga frika se mos njeriu po i mbështetet hajmalis, Allahu na ruajt. Hajmalia, jo vetëm hajmalia me disa ajete koranore, po dhe këtë Koranin me bajt me vete, çka të bën Korani pa dashur Allahu azza wa jall. Andaj ne i mbështetemi Allahut të madhruar dhe prej këtij ke këna me na mbrojt. Ti ke shpjegu tamam që she ke marrë vesh, por dojën tënë ka bë dreçi për veti, e ka bë dreçi për vete atë dhe familjen e tij dhe kanë dyshun ty dhe nartë kanë gju, e të kanë rre para burrit tën, por pirolla që burrit tën se ko ka burr dhe musliman. Për ndrysh ata ishin do keq se marrin ja rënjerit gruën në shtëpi, nuk është lehtë, por Allah është përbleft atë për sabrin që ka bë, edhe ty Allah të paguft, e ka më shpërbly Allahu. Te ke bë ata çka është dashur me bë dhe çka kërku prej te që është kërkuar, i ke bë be, sonje me pastërt, nuk ju kanë bë kur gjë Allahu na ruajt, por ata ka kanë tranu, i ka bë dreçi për veti. Dhe nuk e çka i bën. Burri është i hidhruar në ta, ka të drejtë plotësisht më hidhru burrin ta. Dhe burri ka të drejtë me thon atij dajes, më deri në kiamet ti shpinë tem nuk guxon me shkel, sepse daja e yt nuk ka të drejtë me shkel shpinë e burrit tënd pa lejen e burrit tënd. Sa ai nuk është shtëpi e dajes, është shtëpi e burrit tënd, ai nuk ka të drejtë, por atë ka bë drejtë për veti e Allahu ka nal burrin tënd, i ka thyu sabër edhe ty e Allah i shpërbleft të dyve dhe ju paguft. E këshilla për ty është të qetëso, mos të shtë vete siklet. Nuk je para që sprovohesh. Njerëzit sprovohen akuzohen moral. Aisha radhiyallahu anha gru më mirë se ti. Edhe se krejt dynjaja, dhe është akuzuar në moral. Dhe kështu moral, Meriemja alayha salam, është akuzuar në moral, la ilaha illa Allah, është akuzuar në moral. Dhe njerëzit akuzohen, kush për atë dhe kush për këtë. Musliman sprovohen, por Allahu ka me qitë selamet. Është akuzuar Jusufi alayhi salam dhe është futur në burg dhe ka qëndruar një kohë të gjatë, por Allahu nxorri pe burgut. Dhe s'pastroj, po edhe Aishën atje e s'pastroj, edhe ty Allahu, edhe Meriemën e s'pastroj, edhe ty Allahu ka më të spastrua. Me emrin ti te bareke ve taala, elhamdulillah që ke atë burr e fëmijë, inshallah jeni në rrugë Zotit të tanë dhe falni namazit dhe madhrani Allahun, e kjo kalon. Kjo kalon e dajes mi thonë Allahu të drejtoft dhe të udhëzoft se të nuk jenë rrugë të Allahut, se pas që në rrugë të Allahut nuk vjen muslimanës mesës tane mi gjun shpe e me tranu para burrit e para fëmijëve, nuk vjen. Këtë duke më se pasur asë një argument, por thjesht dyshime nga djalli mallkuar, i cili ka marak me shtin nga tres njerëzit me zveti, në veçanti akraban. Allahu na ruaj.